përmes kompanisë 5D Konstruksion, kanë vjedhur në mënyrë flagrante miliona euro përmes të paktën 25 tenderave të zhvilluar në bashki. Edhepse të kalzuar në spak për korupcion, drejtorët e bashkis Tiran kanë vijuar të majmen me milionat e taksa paguesve krye qytetas, madhe janë shpërblyer nga kjo i fundit dhe me leje të reja ndërtimi, si mirënjoje për faktin se kam pranuar të sfidojnë spakun dhe t'i bëjnë karshilëk,